Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, Mëshiruesit, Mëshirbërësit. Islami dallon për botëkuptimet dhe konceptet origjinale që ka. Islami është një fe e cila shumë prej atyre botëkuptimeve që kanë qarkulluar në mesin e njerëzve, ju ka dhënë kuptime të veçanta, të cilat në fakt e fshehin edhe madhështinë e Islamit. Ne si njerëz ndonjëherë për shkak të perceptimeve të ngushta dhe tejet të kufizuara, lumturinë tonë e ndërlidhim me gjëra të cilat janë materiale. Ndërsa nëse ne i referohemi këshillave fetare, atëherë do të gjejmë që lumturia, gëzimi, hareja nuk janë të lidhura domosdo me mjete materiale dhe rrjedhimisht mungesa e tyre nuk nënkupton dëshpërimin dhe mërzinë. Këshilla të cilën sot me lejen e Allahut tebareke ve teala do t'ua përcjellim është e një dijetari të madh, e një alimi të dëshmuar historikisht për të, e cila përmbledh këtë koncept me në mënyrën më të mirë të mundshme. Fjala është për Imam Shafiun, i cili siç citohet nga Imam Neveviu në Bustanul Arifin, ka thënë: Mirësia e dynjasë dhe ahiretit përmblidhet në pesë gjëra. E para në pasurinë shpirtërore, e dyta në përmbajtjen nga dëmtimi i të tjerëve, e treta në fitimin hallall, e katërta në petkun e devotshmërisë dhe e pesta që të kesh besë dhe besim në Allahun xhelle ue ala në çdo gjendje e rast. Kjo këshillë ka rëndësinë e vet si nga aspekti konceptual, si nga aspekti reflektues. Nga aspekti konceptual, për faktin se na ofron Islamin si një fe e cila i ka botëkuptimet e veta të thella dhe origjinale, ndërsa nga aspekti i reflektimit ose nga aspekti edukativ, për faktin se kjo këshillë vjen si një ilaç për shpirtin, një ilaç për zemrën që vërtet e ka efektin e vet. Para se ne të fillojmë me shpjegimin e kësaj këshille, ashtu siç edhe e kemi bërë zakon në këtë seri, do të ofrojmë një përmbledhje biografike rreth atij që na e përcjell këtë këshillë, pra rreth Imam Shafiut, Allahu e mëshiroftë. Ndonëse njihet me këtë lakap, emrin e vërtetë e ka Muhammed bin Idris. Ka lindur në vitin 150 në Gaza, në Palestinë. Ky vit Është viti në të cilin ka vdekur Imami i madh, Imami Ebu Hanife, Allahu e mëshiroftë atë dhe të gjithë dijetarët muslimanë. Babai i ka vdekur qysh i vogël dhe e ëma e tij e ka marrë dhe bashkë me të kanë shkuar në Mekë, ku Imami ka pasur rastin që të mësojë aty dhe jo vetëm. Ka shkuar dhe ka mësuar edhe në Medinë, edhe në Jemen, edhe në Bagdad. Ka mësuar nga emrat më të njohur të dijeve, siç për shembull në Mekë ka qenë Muslim bin Khalidi, që ka qenë myfti i Mekës në atë kohë, pastaj Fudajl ibn Ijadi, i njohur për dijen dhe asketizmin e tij, Sufjan ibn Ujejne, një det më vete i dijes, në Medinë ka marrë mësim nga Imam Maliku, në Jemen nga Mutarrif bin Mazini, ndërsa në Bagdad nga Muhammed bin Haseni. Imam Shafiu Është autor i disa librave, në mesin e të cilave edhe libri i famshëm Ar-Risale. Ai ka qenë i njohur për përkushtimin në adhurim. Është përmendur nga nxënësi i tij, Rabi bin Sulejmani, se Imam Shafiu natën e ndante në tri pjesë. Në pjesën e parë shkruante, në pjesën e dytë falej, ndërsa në pjesën e tretë flinte. Pra e ka shfrytëzuar kohën në maksimum dhe ka qenë prej atyre që nuk janë dalluar thjesht vetëm për adhurimin, por janë është dalluar edhe për raportet e mira, korrekte dhe fetare që i ka zhvilluar me të tjerët. Përmendet nga Junus as-Sadefi se një ditë imami kishte pasur një, si të them, debat ose polemikë me të dhe siç duket ishin ndarë njëri me tjetrin ndoshta edhe paksa të zemëruar. Pastaj kur ishin takuar, imami i kishte thënë Junusit, O Junus, a nuk duhet që ne të jemi vëllezër edhe nëse një mesele na ndan? A nuk duhet që feja që na ka bashkuar, na mbajë të këtillë dhe vëllazëria jonë të vazhdojë edhe nëse për një çështje të caktuar unë dhe ti nuk pajtohemi? Imami ishte i përkushtuar edhe në leximin e Kur'anit. Përmendet se gjatë muajit të Ramazan, ai e përfundonte leximin e tërë Kur'anit 60 herë. Pra bënte hatme Kur'anin 60, 60 herë. Dijetarët e kanë lëvduar dhe kanë thurur fjalë miradije të mëdha për Imam Shafiun. Kutejbe bin Saidi ka thënë Shafiu është imam. Mësuesi i Buhariut, Ali bin Medini ka thënë mos ju ndani librave të Shafiut. Mësuesi tjetër i Imam Buhariut, Humejdi, Kur ka folur për Imam Shafiun, e ka quajtur si zotëri të fukahave, pra si lider, si prijës, si njërin më të rëndësishëm prej prej tyre. Sufjan ibn Ujejni, Sufjan ibn Ujejni, më falni, e quante si njeriun më të mirë të kohës së vet. Imam Ahmedi, që ka pasur një histori më të gjatë me të dhe një raport tejet të thellë dhe të madh me të, përmendi se e përmendte në vazhdimësi Imam Shafiun dhe i dërgonte lutej për të për mëshirë. Dhe i biri e kishte pyetur një ditë se po e përmendte kaq shumë cila ishte pozita e Imam Shafiut. Imam Ahmedi e kishte bërë një përshkrim tejet interesant duke thënë se nevoja e besimtarëve për dijen e tij është sikur nevoja e njerëzve për diellin. Pra, Imam Shafiu ishte një diell për dijet fetare. Ishte dikush që besimtarët i detyrohen dijes së tij deri deri në kiamet. Imam Shafiu ka jetuar relativisht shkurtër, ka jetuar vetëm 54 vite dhe në vitin 204 ka vdekur në Egjipt. Tani me lejen e Allahut të madhruar, ne do të vazhdojmë me këshillat e Imam Shafiut për të parë se sa madhështore dhe sa të rëndësishme janë ato. Përmendim që këshilla e parë e tij për të arritur mirësinë e dynjasë dhe ahiretit ka të bëjë me pasurinë shpirtërore. Në të vërtetë, nëse ne i referohemi teksteve fetare, ne do të gjejmë se kjo këshillë është e shkoqitur, është e marrë, është e përvetësuar nga këshillat e Muhamedit alejhi salatu wassalam. Në mënyrë tekstuale, Muhamedi alejhi salatu wassalam ka thënë, nuk është pasuri që të kesh mall të shumë. Pasuri është ta kesh zemrën plot. Pasuri është pasuria e shpirtit. Dhe imami këtë këshillë e ka marrë nga kjo fjalë, kjo thënie, kjo porosi e bukur profetike. Në të vërtetë, Muhamedi alayhi salatu wassalam ë siç qëndron në transmetime në versione tjera një ditë e kishte pyetur Ebu Dharrin se çfarë nënkuptonte pasuria dhe varfëria tek ata. Ebu Dharri kishte thënë që pasuria nënkupton të kesh mall të shumë, ndërsa varfëria nënkupton. që të kesh mungesë të mallit, të të mirave materiale. Pejgamberi alejhi salatu vesselam i kishte thënë jo. Pasuria është pasuri e shpirtit, sikur që varfëria është varfëri e shpirtit. Pra, nëse dëshiron ta kuptosh se çfarë është pasuria e vërtetë, atëherë dije se ajo është pasuria e shpirtit. Dhe kjo, të nderuar vëllezër, ka rëndësinë e vet të jashtëzakonshme. Për faktin se në radhë të parë neve na bën që ne të pajtohemi me atë që na e ka dhënë Allahu. Siç e dini, tani më edhe tek jo muslimanët, si çelës i lumturisë në këtë botë është që të jesh i kënaqur me atë që ti e ke. Muhamedi alejhi salatu vesselam në mënyrë tekstuale na e ka thënë këtë, "Warda bima qasama Allahu lek tekun aghna nas." Pajto me atë që Allahu ta ka dhënë dhe ti do të jesh njeriu më i pasur. Pra, nëse unë pajtoj me caktimet e Zotit, me atë që Zoti ka ndarë për mua, unë do të jem njeriu, njeriu më i pasur. Kjo na bën neve që ne vlerësimin për gjërat ta kemi ndryshe. Pasuri është ajo që neve na mundëson një zhvillim të vërtetë, një zhvillim real. Pasuri është ajo që neve na bën të mos bëhemi arrogant. Muhamedi alejhi salatu vesselam ka kërkuar prej nesh që në çështjet e të mirave materiale dhe në çështjet e vlerave shpirtërore të kemi kritere të ndryshme. Sa i përket këtyre të mirave materiale, ne jemi udhëzuar që të shikojmë ata që janë poshtë nesh. Ngase kësisoj ne bëhemi më vlerësues për të mirat që kemi. Ne mund ta kemi një shtëpi të vogël, por jemi më të pasur se ata që nuk kanë shtëpi fare. Ndërsa sa i përket çështjeve shpirtërore, ne duhet të shikojmë në ata që janë sipër nesh, pra duhet të marrim shembull besimtarët që janë më afër Allahut tebareke ve teala se sa ne. Ë sa i përket këshillës së dytë, ajo ka të bëjë me ë një koncept për të cilin ne vërtet kemi nevojë tejet të madhe dhe i cili e shpërfaq vlerën e mirëfilltë të Islamit. Ë ne jemi udhëzuar që nëse duam të jemi të lumtur në këtë botë dhe në botën tjetër, atëherë të mos i keqtrajtojmë të tjerët. Siç e dini, Muhamedi alejhi salatu vesselam kur e ka definuar, kur e ka përshkruar muslimanin, e ka përshkruar nga kjo perspektivë. Ka thënë El Muslim men salima el muslimune min lisanihi wa yadihi. Vërtet, muslimani i vërtetë, i njëmend është ai që muslimanët e tjerë janë të sigurt nga gjuha dhe nga dora e tij. Pra, myslimani i vërtetë është ai që nuk i keqtrajton të tjerët, as në kuptimin verbal e as në atë fizik. Pra, nuk i shan, nuk i fyen, nuk shpif, nuk bart fjalë, nuk i mëson keq, nuk i godet, nuk ua merr pasurinë, pra në asnjë formë prej formave se si mund të manifestohet keqtrajtimi, ai nuk i dëmton, nuk i dëmton ata. Për arsye se dëmtimi çfarëdo qoftë është prej mëkateve të mëdha. Allahu ka thënë në Kur'an walladhina yu'dhuna al-mu'minina wal-mu'minat bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Ata që i ofendojnë muslimanët dhe muslimanet, ju ngarkojnë gjëra që ata janë të pastër prej tyre. Ata vërtet kanë bërë një shpifje dhe mëkat të madh. Pra, të shpifësh për dikë, ta përgojosh dikë, të bartësh fjalë, janë gjëra që në sferën fetare janë mëkate të mëdha dhe si të tilla janë të gjykuara janë të gjykuara rreptë. Në tekstet fetare, në ajete dhe në hadithe, ne marrim mësime të cilat nëse i analizojmë, kanë një efekt parandalues tejet të madh. Nëse ne po supozojmë, do të marrim guximin që t'i zbulojmë të tjerat. Kemi dëgjuar për dikë një të metë dhe ia zbulojmë në publik. Atëherë, cila është pasoja e kësaj? Pasoja është se, siç ka ardhur në hadithet e Muhamedit alayhi salatu wasalam, Allahu do ta zbulojë atë njeri, qoftë edhe brenda shtëpisë së tij i vetëm. Pra, nëse ke zbuluar dikë, ia ke qitur në shesh të metat, atëherë dije se Allahu edhe të metat tua, gabimet, gjynahet, të cilat i bën larg syve të njerëzve, mos mendo se ato nuk do t'i zbulohen atyre, përkundrazi Allahu do t'ua zbulojë të tjerëve. E dyta është se Ne duke bërë gjëra të këtilla, ne ofrojmë një model të keq edhe të fetarisë, për çka nuk do të kemi shpërblim tek Allahu i Madhëruar. Sigurisht se keni dëgjuar sa e sa herë hadithin e Muhamedit alayhi salatu wassalam në të cilin është pyetur për një grua, e cila falet, agjëron e madje edhe jep lëmoshë, por që me gjuhën e saj nuk lë njeri pa pa e prekur, fyen, ofendon, bart fjalë, Muhamedi alejhi salatu vesselam ka thënë, vendi i kësaj gruaje është në ferr. Për faktin se namazi nuk i ka ndaluar nga të këqijat. Dhe kjo ka bërë diçka që fetarisht llogaritet vërtet mëkat, mëkat i madh. Kjo sa i përket fyerjes dhe shpifjes. E paramendoni nëse keqtrajtimi është fizik dhe eskalon në vrasje. Është prej mëkateve tejet të mëdha, që siç është përmendur në Kur'an, është sikur ta mbysësh një botë të tërë. Kush e ka mbytur një njeri padrejtësisht, është sikur ta ketë mbytur një botë të tërë. Allah xhelle ue ala ka përmendur një lloj dënimi për këta që i mbysin padrejtësisht të tjerët që nuk është përmendur për asnjë mëkat tjetër. Dënimi për vrasjen e një besimtari është përshkruar në atë formë që nuk është përshkruar për asnjë mëkat tjetër. Ka thënë Allahu: "Wa men yaqtul mu'minan muta'ammidan" Ai që mbyt qëllimshëm një besimtar, fe xhezauhu xhehennem, ndëshkimi i tij është xhehenemi, khaliden fiha, do të jetë përjetësisht në të, wa ghadiba Allahu alejh, Allahu është i hidhruar ndaj tij, wa la'ane, Allahu e ka mallkuar, wa a'adda lahu 'adhaban 'azima, dhe për të Allahu ka përgatitur një dënim të dhembshëm. Pra nuk ka asnjë mëkat për të cilin janë përmendur dënime të këtilla, siç është vrasja e padrejtë e një besimtari. Prandaj të kemi kujdes që të mos e keqtrajtojmë askënd, as me fjalë dhe as fizikisht, sepse këto janë disa prej atyre dënimeve që i marrim nëse bëjmë gabime të këtilla. Ne po e bëjmë një pauzë të shkurtër për t'u rikthyer sërish me këshilla tjera të imamit tonë, qëndroni me ne. Ja u kthyem sërish me lejen e Allahut të Madhëruar për të vazhduar me shpjegimin e këshillave të dijetarit tonë të madh Imam Shafiut Allahu e mëshiroftë. Këshilla vijuese ka të bëjë me fitimin hallall. Siç do ta vërejmë me lejen e Allahut të Madhëruar, mënyra se si ne i zhvillojmë raportet jashtë shtëpisë, jashtë xhamisë, ka një rëndësi tejet të madhe. E veçmas mënyra se si ne e fitojmë idaren, e fitojmë furnizimin. Mësimet kuranore dhe profetike Ne jemi të udhëzuar që të bëjmë bashkimin ndërmjet punës dhe adhurimit. Si besimtarë, edhe duhet që të punojmë, edhe duhet që ta adhurojmë Allahun tebareke ve teala. Allahu ka thënë, për shembull për namazin e xhumasë, fa idha qudiyatis sala fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Kur të përfundojë namazi, atëherë ju shpërndahuni dhe kërkojeni mirësinë e Allahut. Pra, punoni, kërkojeni idaren, kërkojeni furnizimin tuaj. Prandaj ato veprimet ekstreme përcaktimit për njërën dhe jo tjetrën janë të gabuara. Pra, si besimtar, nuk do të jesh besimtar i mirë nëse vetëm punon. dhe e lë namazin. Dhe nuk do të jesh besimtar i mirë nëse përkushtohesh për adhurimin dhe këto detyra tjera i mënjanon tërësisht. Pra, ne duhet që edhe adhurimin, edhe edhe punën t'i bëjmë t'i bëjmë bashkë. Për faktin se ë kjo është edhe praktikë e të dërguarve të Allahut. Nëse ne të dashur vëllezër ndalemi, e shfletojmë Kur'anin, e shfletojmë Sunetin, do të gjejmë që të dërguarit e Allahut kanë qenë punëtorë. I dërguari i parë, Nuhu alayhis salam, e ka bërë një anije, e ka ndërtuar anijen. Davudi alayhis salam ka qenë farkëtar. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka qenë ka qenë çoban, ka qenë edhe tregtar madje. Zekeria alayhi salam ka qenë zdrukthtar, e ka punuar drurin. Pra ka shembuj të panumër tek profetët e Zotit, të cilët krahas misionit, krahas kumtimit, që ka qenë shumë i rëndësishëm, edhe kanë punuar dhe madje puna e tyre është është edhe edhe shembull. Kjo për faktin se puna ka një rëndësi tejet të madh, të madhe që ta ruaj nderin dhe karakterin tonë. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka thënë kësisoj: "Ma akala ahadun Ta'amen qat khajren min en je'kule min ameli jedih. Nuk ka ngrënë askush ushqim më të mirë se ai që e ka fituar me dorën e vet. Pra, një ushqim nuk llogaritet i mirë për nga shija, për nga mënyra se si përgatitet, për nga erëzat që mund t'i vihen. Një ushqim dallon për të mirë nëse e ke fituar me dorën tënde. Dhe ja një shembull i një njeriu të madh, i cili e ka fituar ushqimin me dorën e vet. Wa inna nabiyallahi Daud alayhi salam kana ya'kulu min amali yadihi. Davudi alayhi salam pejgamber, mbret, ka ngrënë vetëm nga puna që ka bërë me çekanin e tij. Pra, ka pasur të mirat e botës në dispozicion. Ka pasur tërë pasurinë, pushtetin, mbret. Mirëpo, ai ka ngrënë vetëm nga ajo që e ka fituar me dorën e tij. Dhe ne si besimtarë jemi të thirrur që të punojmë në mënyrë që ta ruajmë ta ruajmë nderin tonë. Ngase Ne duke punuar arrijmë që nga të qenit barrë të shndërrohemi në kontribues. Nëse nuk punojmë, do të lypim, do të bëhemi barrë për të tjerët. Nëse punojmë, ne do ta ruajmë nderin tonë, fytyrën dhe do të bëhemi edhe kontribues. Muhamedi alayhi salatu wassalam e ka marrë një shembull modest dhe ka thënë që Nëse dikush prej jush do të shkonte në mal, do të mblidhte dru, do t'i ngarkonte në shpinën e tij dhe pastaj do t'i shiste, ë me të cilat ai e ruan nderin dhe ju ndihmon të tjerëve, është më mirë për të sesa t'ia shtrijë dorën dikujt i jep ose jo. Pra, mos lejo që të ndjekësh shembullin e këtij njeriu pasiv, dembel, që nuk punon, i cili nuk e ka gajle nëse ia shtrin dorën dikujt, madje edhe nëse e refuzojnë. Mos e ndiq shembullin e tij, por ndiqe shembullin e atij i cili bën punë qofshin edhe të thjeshta, por që janë hallall dhe për të cilat ai ka shpërblimin e Allahut të Madhëruar. Ne duhet ta ndjekim edhe shembullin e besimtarëve të mirë nga radhët e sahabeve që kanë qenë të dalluar për bujarinë e tyre, kanë qenë të dalluar për fisnikërinë e tyre, për dhënien e shumtë në rrugën e Allahut. Ebu Bekri, Othmani, Abdurrahman ibn Aufi, Allahu qoftë i kënaqur me ta dhe shumë të tjerë, të cilët janë janë përmendur në Kur'an si shembuj. që ne duhet t'i ndjekim. Allahu ka thënë: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin." Dhe ju nxitoni për në faljen e Allahut dhe në xhenetin, gjerësia e të cilit është sa gjerësia e qiejve dhe tokës. E për kë është ky xhenet? Allahu ka thënë, është përgatitur për të devotshmit, ata që alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-darra, ata që japin edhe në kamje edhe në skamje. Pra japin edhe kur kanë, por japin edhe kur nuk kanë. Prandaj, nëse ne duam që të jemi të udhëzuar, nëse ne duam që të veprojmë mirë dhe drejt, duhet që të ndjekim përveç tjerash edhe këta shembuj të cilët për hir të Allahut, për hir të fitimit të kënaqësisë së Tij, për hir të fitimit të xheneteve, kanë dhënë pasuri të mëdha nga ato që ata kanë kanë ë kanë poseduar. Ë ne ë duke punuar, nderuar vëllezër, duke fituar idare në mënyrë të ndershme, ne në të vërtetë ofrojmë shembullin e një besimtari të pjekur, i cili fenë nuk e kupton pjesërisht dhe në mënyrë të pjesshme, por e kupton si tërësi. Omeri radiallahu anhu përcjell se Muhamedi alejhi salatu selam ka thënë, Sikur ju të mbështeteshit sinqerisht në Allahun e Madhëruar, Allahu do t'ju furnizonte ashtu siç i furnizon zogjët. Në mëngjes dalin barkzbrazur, ndërsa kthehen barkmbushur. Pra, zogjët nuk e kanë pritur ushqimin në strofullogun, në folenë e tyre. Ë kanë gdhirë në mëngjes të uritur. Kanë dalur, kanë kërkuar ushqimin dhe në mbrëmje janë kthyer të ngopur. Edhe ne njerëzit, në qoftë se në mëngjes dalim dhe punojmë, e kërkojmë furnizimin e Allahut, atëherë Allahu ashtu siç i ushqen këto shpezë, Allahu do të na ushqejë edhe edhe neve. Ë përderisa ka të bëjë me fetarinë, atëherë ne duhet ta kuptojmë se shmangja nga kjo rrugë, shmangja nga kjo mënyrë e ndershme e fitimit të idares, nënkupton që vetes t'i vendosim përballë një hendek të thellë, një pengesë të hekurt, një pengesë e cila ndalon pranimin e adhurimit tonë tek Allahu i Madhëruar. Muhamedi alayhi salatu wassalam ka përmendur rastin e një njeriu i cili në kuptimin teknik ka përmbushur çdo kusht të mundshëm të pranimit të lutjes. Ka qenë në udhëtim, ka qenë i lodhur, i dërrmuar nga udhëtimi, ka qenë prej atyre që kanë përsëritur fjalën Allah, Allah, o Zoti im, o Zoti im, i kanë ngritur duart nga qielli që është etikë e duas, mirëpo me të gjitha këto, lutja e tij është refuzuar. E dini pse? Muhamedi alayhi salatu wasallam ka thënë, ngase ushqimi i tij, pija e tij kanë qenë të ndaluara. E si t'i përgjigjet Allahu dikujt që furnizimin idaren e ka haram? Pra në qoftë se ne fitojmë haram, atëherë duhet ta dimë se ky kanali ndërmjet nesh dhe Allahut tebareke ve teala është mbyllur dhe do të mbetet i tillë përderisa ne nuk e hapim duke larguar këto pengesë, këta gurë që janë gurët e haramit. Këshilla tjetër e imamit është devotshmëria. Ë ka të bëjë me petkun e devotshmërisë. Devotshmëria, siç e dini, nënkupton që ne ta bëjmë atë që është urdhëruar dhe të largohemi prej asaj që është e ndaluar. Devotshmëria nënkupton që ne ta braktisim insistimin në mëkat dhe të mos mashtrohemi me adhurimet që i kemi bërë. Pra, të mos jemi prej atyre që bëjnë gjynahe qofshin edhe të vogla, por në të njëjtën kohë të mos jemi edhe prej atyre që mashtrohen me adhurimin që e kanë bërë. Ngase asnjëherë ajo që ne e bëjmë për Allahun nuk është e mjaftueshme. Devotshmëria, të nderuar vëllezër, nënkupton që ne të kemi kujdes të shtuar se ë si veprojmë. Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të, e ka pyetur Ubej bin Kabin dhe i ka thënë çfarë është devotshmëria? Ubej i ka thënë a të ka rënë ndonjëherë që të kalosh në një rrugë në të cilën ka gjemba? Ka thënë po. Çfarë vepron? Ka thënë kujdesem se ku do ta vë këmbën time. Kështu është edhe devotshmëria. Kujdesem se çfarë veprimi do ta bëj, nëse ai veprim është prej atyre gjërave që Zoti e ka ndaluar dhe është i zemëruar me ata që i bëjnë ato, apo apo jo. Devotshmëria ka rëndësi tejet të madhe ngase Allahu i ka urdhëruar me të edhe njerëzit më të mirë, e ka urdhëruar Muhamedin alejhi salatu ves selam, ja ejjuhen nebiju ittaqillah, o profet, o Muhamed, ke frikë Allahun dhe ji i devotshëm. Dhe mirësitë e saja janë të panumërta, po përmend vetëm një sa për ilustrim. Allahu ka thënë, Inna Allaha yuhibbul muttaqin, Allahu vërtet i do ata që janë të devotshëm. Prandaj, nëse ne duam që të jemi të devotshëm, atëherë ne duhet që nëse ne duam që Allahu të na dojë, atëherë duhet të jemi të devotshëm. Dhe këshilla e fundit e imamit tonë, Imam Shafiut, ka të bëjë me besimin tonë në Allahun në çdo gjendje dhe çdo rast. Kjo nënkupton se ne kemi mendim të mirë për Allahun xhelle ue ala, se ne mbështetemi sinqerisht në Allahun xhelle ue ala, se ne e presim një zgjidhje të mirë prej Allahut tebareke ue teala. E kushdo që e ka një bindje të këtillë, Allahu ka premtuar se do të ketë edhe një zgjidhje të mirë për të, "Wa men yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib." Ai që ka frikë Allahun, Allahu do t'i bëjë prej do prej çdo problemi një rrugëdalje dhe do ta furnizojë me të mira prej nga nuk e kujton fare. Prandaj duke pasur mendim të mirë në Allahun, ne ë ë e shfaqim këtë besimin tonë të thellë në të. Ne bëhemi prej atyre që pritja për zgjidhjen e një problemi nuk shndërrohet në ankth, nuk shndërrohet në makth. Për faktin se siç ka shpjeguar sahabiu i nderuar Abdullah ibn Mesudi, Allahu tebareke ve teala ka mundësi për çdo gjë. Çdo e mirë është në dorën e tij. Nëse Allahu dëshiron që të na dhurojë një të mirë, kush mund ta pengojë atë? Askush. Prandaj përderisa është puna kësisoj, atëherë ne të shpresojmë në Allahun, të kemi mendim të mirë për të, se kështu e arrijmë e arrijmë më të mirën. Nderuar vëllezër, ne nga këto fjalë të mëdha të Imam Shafiut mësuam për botëkuptimet e vërteta të lumturisë dhe gëzimit, të cilat manifestohen në disa rrafshe. Manifestohen në aspektin shpirtëror, duke e besuar fuqishëm Allahun e Madhëruar, duke iu përmbajtur fuqishëm fesë së tij, manifestohen në aspektin moral dhe etik, duke shmangur keqtrajtimin, fyerjen, ofendimin, dëmtimin verbal dhe fizik të njerëzve dhe manifestohen në kuptim të pozitivitetit dhe produktivitetit, pra duke na bërë që ne të punojmë, që të angazhohemi, që ta fitojmë idaren sepse kështu edhe ruajmë nderin tonë, Edhe e kënaqim Allahun, Allahu qoftë i kënaqur me ne dhe me ju, dhe deri në takimin tonë të radhës, po ju përshëndes, Wassalamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.